Ju ftojmë të ndiqni programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Ky program shpall fjalën e pandryshueshme të Perëndisë tek individët dhe familjet që jetojnë në një botë që ndryshon çdo ditë. Dr. David Jeremiah është themeluesi i shërbesës ndërkombëtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në 4 dekada të mësimit të fjalës së Perëndisë, Dr. Jeremiah ka shkruar shumë libra, ndër më të njohurit janë Çfarë po ndodh në botë, Armagedoni ekonomik që po vjen, Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës së Dr. David Jeremiah. Ndaj mos u misni asnjë nga programet e tij. Nëse vini në kishën e Shadow Mountain, do të vini re se ne kemi shumë ndërtesa në kampusin ton. Shumica prej tyre janë ndërtuar në kohën kur unë kam qenë aty për mbi 35 vjet. Një nga ndërtesat më gazmore nga të gjitha është godina e fëmijëve dhe është ndërtuar në vendin ku kemi patur parkingun. Ai parking është shumë i veçantë për mua sepse aty i kam mësuar djalit tim të vogël Danielit që të ngiste kamionçinën me marshe. Nëse nuk do të ishte ndërtesa e fëmijëve, aty do të dukeshin ende shenjat e gomave në tokë që unë dhe Danieli krijuam një mëngjes të shtune, teksa ai po mësonte se si të përdorte freksionin dhe të ndronte marshin. Shumë prej fëmijëve tanë dolën dhe po shihnin se çfarë po bënim ne atë ditë. Ishte vërtet një seancë mësimore, ishte shumë bukur. Por nëse nuk jeni shofer kamioni apo koleksionues makinash retro, ka mundësi të keni shumë kohë që nuk keni menduar për ndërrimin e marshit me freksion. Me që kjo do të shërbej për të prezantuar këtë predikim, do të doja t'ju tregoja pak se çfarë di unë për freksionin. Freksioni është një instrument që përdoret për të shkëputur motorin e makinës nga kamioja apo kutia e marsheve. Dhe kur ne e shtypim freksionin deri në fund, motori shkëputet në mënyrë që nga njëri marsh të kalojmë te tjetri. Ekziston një shpjegim shumë herë më i ndërlikuar për gjithë këtë proces, por shpresoj që ta keni kuptuar atë që dua të them. Kur aktivizohet freksioni, motori shkëputet dhe kur kthehet në pozicionin e tij të zakonshëm, kamioja e automjetit rilidhet me motorin dhe fuqia e tij bën që automjeti të lëviz përpara. Në thelb, freksioni duhet të ketë vetëm 2 pozicione, ose të jetë plotësisht i lidhur ose të jetë plotësisht i shkëputur. Por dihet që disa njerëz e mbajnë gjysmë të shtypur. Kjo bën që freksioni të digjet. Dhe kur digjet freksioni lëshon një aromë shumë të veçantë. Prandaj duke pasur këtë parasysh, dua t'ju flas pak sot për të jetuar jetën e krishterë plotësisht të angazhuar. Një jetë e krishterë me angazhim të plot vjen nga për brenda nesh. Shumë prej nesh e ndjejnë, nëse tregojmë të sinqertë, që mbase diçka jetësore i mungon ecjes son me Perëndin. Nga të gjitha standardet ne mund të konsiderohemi të suksesshëm, nuk ngelemi kurrë pa ushqim, mund t'i plotësojmë të gjitha nevojat tona, kemi miq dhe familje, por diçka mungon dhe thellë brenda shpirtit tonë, ekziston një lloj këmbgulje e kokfort, që na tregon se të jesh i krishter do të thotë më shumë se sa thjesht përjetimet tona. Kjo nuk është thjesht diçka që e ndjeni ju, por është diçka që e ndjejmë ne të gjithë. Ne e dim se nëse nuk tregohemi të kujdesshëm, ne do të shkëputemi, nuk do të jemi plotësisht angazhuar me jetën, thjesht po pluskojmë, ne po qëndrojmë në vend. Për gjatë viteve, nëse nuk tregohemi të kujdesshëm, fillojmë të bëhemi më të interesuar për gjetur një zonë të rehatshme, sesa një zonë me angazhim të plot. Kemi frikë se mos digjemi dhe gjatë këtij procesi shumë prej nesh ndryshken dhe nuk po jetojmë më jetën. Dua të them se kur ka qenë hera e fundit që keni parë dikë që ka qenë vërtet i zjarrt për Perëndin, dikush plot zjarr me vizion, pasion dhe ngazëllim për t'i shërbyer Zotit. Prandaj, mbase sot gjatë kësaj kohe të shkurtër mund t'i hedh disa dru thëngjive të ndezur në zemrat tona, që të mund të ndezim sërish pasionin për Perëndin. Para shumë vitesh më kërkuan që të nënshkruaja një libër të Erwin McManus, që është një miku im. Erwin është pastori kryesor i një bashkësie shumë inovative në Los Angeles të quajtur Mozaik. Titulli i librit që më kërkuan të firmosja ishte Të kapësh çastin tënd hyjnor. Dhe me sa mbaj mend, ishte një libër shumë motivues. Në një vend të librit, ai shkruan këto fjalë. Në vitin 1887, Elisha Hoffman shkroi një këngë, e cila është bërë pjesë e jetës klasike të kishës amerikane. Titullohet Të mbështetesh te krahat e përjetshëm. Refreni është kështu:
Mbështetem I sigurt dhe I mbrojtur nga gjithë alarmet. Mbështetem në krahët e përjetshëm. Erwini thot, ndërkohë që jam I sigurt se këto fjalë kanë sjellë ngushëllim shumë njerëzve, në të njëjtën kohë tregon një shembull për drejtimin në cilin jemi anuar për shumë kohë. Përshkrimi që na jep ky himn madhështor është mbështetja pas, dhe na tregon se nëse ne mbështetemi në krahët e përjetshëm të Perëndis, ne do të jemi të sigurt dhe të mbrojtur nga gjithë alarmet. Dhe nënkuptimet janë të dukshme. Nëse mbështetemi pas te krahët mbrojtës të Perëndis, ai nuk do të lejojë asgjë që të na lëndojë. Ai thot, unë dua që t'ju pohoj me forcë që ne duhet të mbështetemi në krahët e Perëndis, por dua gjithashtu të sfidoj drejtimin e kësaj mbështetje dhe rezultatin e saj. Kur ne mbështetemi në krahët e Perëndis, mund ta gjejmë veten në situatat më alarmuese që mund të kemi patur ndonjëherë, jo të sigurt nga alarmet. Por më e rëndësishme, kur ne fillojmë të mbështetemi te Perëndia, ne zbulojmë se po mbështetemi nga përpara dhe nuk po mbështetemi nga pas. Autori I njohur Mark Batterson e ka shtjelluar këtë në një libër që ka shkruar së fundmi. Ai thotë që kur kemi filluar të besojmë se Perëndia do të na dërgojë në vende të sigurta për të bërë gjëra të lehta, që besnikëria e mban këmbë fortesën, që të luash sigurt është siguri dhe që ka privilegje më të mëdha se sakrifica, që radikalia nuk është as pak normale. Jezusi nuk vdiq për të na mbajtur të sigurt, ai vdiq që të na bënte të rrezikshëm. Fortesën nuk e mban në këmbë besnikëria, por është shpërthimi I portave të ferrit. Vullneti I Perëndis nuk është një politë sigurimi, por është një plan guximtar, dhe dorëzimi I plotë I jetës sonë për kauzën e Krishtit nuk është diçka radikale, është diçka normale. Ka ardhur koha që të mos jetojmë më, sikur qëllimi I jetës është të shkojmë të sigurt drejt vdekjes. Është koha që të rrezikojmë gjithçka për atë që është gjithçka. Jam shumë dakord me këtë deklaratë. Kur fillova të shërbeja Perëndis shumë vite më parë, ishte diçka e përhapur që gjithkush të kishte një varg të jetës. Më kujtohet kur njerëzit ngriheshin në kishë dhe që mua më dukej shumë për të qeshur dhe thoshin, vargu im I jetës për këtë vit është. Unë mendoja se vargjet e jetës duhet ishin për gjithë jetën. E po vendosa që të kisha nevojë për një varg të jetës dhe mbaj mend që po lexoja nga shkrimi dhe po I kërkoja Zotit të më ndihmonte të gjeja një varg që të ishte si një lloj qendre e asaj që ai donte të bëja në jetën time, dhe gjeta këtë varg për jetën time. Ky nuk është vargu im për këtë vit. Ky është vargu që kam patur për gjithë jetën që mbaj mend. Është te Kolosianëve 3:23-24. Është një varg që e kam shkruar nëpër Bibla dhe librat që më kërkojnë shpesh ti nënshkruaj. Dhe çdo gjë që të bëni, ta bëni me dëshirë të mirë si për Zotin dhe jo për njerëzit. Duke ditur se nga Zoti do të merrni shpërblimin e trashëgimisë, sepse ju I shërbeni Krishtit, Zotit. I cilësoj këto vargje si vargjet e jetës, dhe I kërkoj Perëndis që të më ndihmojë ta jetoj jetën duke I përmbushur këto të vërteta. Më duhet të rrëfej se nuk e kam përmbushur këtë standard shumë herë, por kur si kam hequr syt nga qëllimi. Që të jetoj për Zotin duke mos kursyer asgjë, të bëj çdo gjë që ai më kërkon të bëj me gjithë zemër, të mos shoh pas duke pasur ndonjë peng, duke dhënë gjithçka pa kursyer asgjë, gjithmonë I angazhuar për qëllimin e tij. Jack London, që nuk ishte ungjillor, na e përshkruan një njeri plotësisht të angazhuar. Më pëlqejnë fjalët e tij, do të preferoja më mirë të isha hi se sa pluhur. Do të preferoja që shkëndia ime të digjej me një flak të shndritshme se sa të mbytesha nga kalbja. Do të preferoja të isha një meteor madhështor, ku çdo atom I imi të shkëlqente mrekullisht, se sa një planet I përgjumur dhe I përhershëm. Qëllimi I njeriut është të jetoj, jo të ekzistoj. Unë kur nuk do t'i çoja dëm ditët e mia duke u përpjekur që t'i zgjas ato, do t'i përdor ato gjithë secilën prej tyre. Unë e di që kjo është ajo lloj jete që Perëndia do që t'jetojmë të gjithë. Më kujtohet kur po luftoja me realitetin e këtij vargu në jetën time si një pastor I ri. Unë dëgjova shumë predikime se si duhet të çlodhemi në Zotin dhe t'i besojmë atij që do ta bëj punën, që të lëm frymën e shenjtë të rrjedh përmes nesh që të gjitha këto janë plotësisht të vërteta. Por ndonjëherë, kur kalojmë në një gjendje pasive, nëse nuk tregojmë të kujdesshëm, ne heqim shikimin nga ajo që Perëndia na ka thirrur të bëjmë. Dhe mbaj mend ditën kur u vendos një herë mirë për mua që ky ishte vullneti I Perëndis. Unë e kam lexuar shumë herë këtë pasazh, por kur nuk e kisha menduar në këtë aspekt. Është nga letra që u shkrua për kishën në Laodice në librin e zbulesës. Dhe këto janë fjalët që u shkruan për atë kishë. Unë njoh veprat e tua,
që ti nuk je as i ftohtë, as i ngrohtë. Do doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por mbasi je kështu i vakët dhe as i ftohtë e as i ngrohtë, unë do të vjell nga goja ime. Çfarë mendon Perëndia për jetesën e vakët? Çfarë mendon Perëndia për t'i siguruar gjërat tona dhe për t'jetuar në një zonë rehatie? Ja ku e thot. Ai thot, do doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë, nuk mund ta duroj nëse je i vakët. Unë kam shkruar një kapitull të tërë në atë libër mbi apatinë e Amerikës. Dhe shpjegimi për këtë apati është shumë interesant sepse përmbledhet te vetë fjala. Apati përbëhet nga dy fjalë, a dhe fjala pathos. Pathos do të thotë pasion, dhe nëse i vendosim ja përpara, kuptimi bëhet pa pasion. Prandaj, problemi që kemi në kulturën tonë dhe në kishat tona është se jemi apatik, do të thotë që jemi pa pasion. Dhe Biblia na thotë se Perëndia nuk mund të na përdor shumë nëse ne e humbasim zjarrin për Perëndin, nëse ne vendosim që të rrim të plogët derisa të marr fund. Në dhjatën e re kemi vetëm 3 temperatura të mundshme të zemrës. Më kujtohet një histori, po ashtu dhe juve, të Luka 24, kur 2 prej dishepujve po ecnin rrugës për në Emaus bashkë me Jezusin dhe pas bisedës me Jezusin ata thanë, po a nuk na digjej zemra për brenda, kur ai na fliste udhës dhe na hapte shkrimet? Biblia thotë se është e mundur të kesh një zemër që digjet. Te Mateu na thuhet se në ditët e fundit disa njerëz do të kenë zemër të ftohtë. Dhe sigurisht kemi dhe zemrën e vakët. Nuk e di se çfarë kemi kështu, sepse kemi kaq shumë frikë të jemi të zjarrt për Krishtin. Ne nuk duam që të na etiketojnë si emocionalist apo ekstremist, por në çdo fushë tjetër të jetës ne jemi zemërzjarrt. Jemi entuziast për argëtimin, për sportin dhe për jetën në përgjithësi. Por një pjesë e madhe e përvojës sonë të krishterë është e vdekur dhe e ftohtë, pa zell dhe pa entuziazëm. Përpara se të kthehem te vargu kryesor, dua që t'ju prezantoj me një njeri në Bibël që jetoi ashtu siç na thuhet jetojmë te Kolosianëve 3:23. Emri i tij është Ezekia. Dhe tek 2 Kronikave 31:21 ja se çfarë lexojmë për të. Çdo punë që ndërmori për shërbimin e shtëpisë të Perëndis, për ligjin dhe për urdhërimet, për të kërkuar Perëndinë e tij, ai e bëri me gjithë zemër, prandaj ai pati mbarësi. Ai e bëri me gjithë zemër. Ezekia, të lumtur mik, ai e bëri me gjithë zemër. Tani le t'i kthehemi atyre vargjeve që lexova, Kolosianëve 3:23. Dhe çdo gjë që të bëni, ta bëni me dëshirë të mirë, si për Zotin dhe jo për njerëzit. Pse mendoni se këto vargje janë kaq magjepsëse? Së pari më lejoni t'ju tregoj nga këndvështrimi i diapazonit të këtyre vargjeve. Plotësisht angazhuar, diapazoni i kësaj. Dhe çdo gjë që të bëni, çfarëdo që të bëni, nuk na thot vetëm kur bëjmë gjëra shpirtërore, nuk na thot vetëm kur bëjmë gjëra argëtuese, na thuhet çdo gjë që të bëni, ta bëni me dëshirë të mirë, si për Zotin. Dhe kjo mbulon një gamë të gjerë aktivitetesh, na tregon se asgjë nuk mbetet jashtë këtij udhëzimi për besimtarin. Nuk ka lidhje vetëm me atë që ndodh kur shkojmë në kish. Vini re se pasazhit e Kolosianëve, nëse lexonin Bibël, është vendosur në kontekstin e familjes. Është në fund të pasazhit kur flitet për bashkëshortet, fëmijët, etrit dhe shërbëtorët. Dhe Pali nuk bën asnjë dallim mes të këndshmes dhe të pakëndshmes. Ne duhet të zhytemi në detyrat tona plotësisht angazhuar, për secilën këtu përfshihet rregullimi i lavamanit, ndrrimi i pelenave, pagesat e faturave, zgjidhja e konflikteve mes fëmijëve tan. Ç'të doni ju? Shprehja e përdorur është çdo gjë. Dhe këtu përfshihet çdo gjë që bëjmë, pavarësisht se kush jemi si ndjekës të Krishtit. Kuptoni që mënyra e Krishtit është mënyra gjithëpërfshirëse. Ajo mbulon çdo gjë. Ne duhet ta jetojmë jetën tonë, dhuratën që Perëndia na ka dhënë me gjithë zemër dhe shpirt, të angazhuar plotësisht në atë që ai na ka dhënë të bëjmë. Mund thoni, pastor, ti nuk e di punën time, un kam punën më të mërzitshme dhe të tmerrshme, po shkoni tek ajo punë e tmerrshme dhe bëheni për lavdinë e Perëndis me gjithë zemrën tuaj. Sepse vetëm kaq kërkon Perëndia nga ju. Ai nuk kërkon nga ju që të bëni një punë tjetër, ai kërkon që të bëni punën që ju ka besuar me gjithë zemër dhe shpirtin tuaj. Kjo është ajo që na thot Biblia. Plotësisht angazhuar, diapazoni i kësaj shpreha kyçe është çdo gjë që të bëni. Plotësisht angazhuar, forca e kësaj.
ta bëni me dëshirë të mirë, thot Zoti, më pëlqen kjo shprehje. Shprehja me dëshirë të mirë ka kuptimin me gjithë shpirtin tuaj. Kolosianëve 3:23 thot, ta bëni me dëshirë të mirë. Dhe Psalmi 103:1 thot, beko shpirti im Zotin dhe të gjitha ato që janë tek unë të bekojnë emrin e tij të shenjtë. Mendoj se kjo është një frazë kyçe për ne. Të gjitha ato që janë tek unë. A nuk është interesante të ndalosh dhe të mendosh që kur ti shërbesh Zotit, ti shërbesh atij me gjithçka që keni brenda jush? Këtë kuptim ka kjo shprehje. Do thotë që t'i japim çdo gjë që kemi në zemrën dhe në shpirtin ton. Prandaj, mora pak liri me këtë varg dhe i shtova dhe disa zbatime të tjera praktike. Drejtoja autobusin me gjithçka që ke në vetvete. Këndoje këngën me çdo gjë që ke në vetvete. Mësoje klasën me çdo gjë që ke në vetvete. Studioje detyrat me gjithçka që ke në vetvete. Duaje fëmijët me çdo gjë që ke në vetvete. Duaje gruan me gjithçka që ke në vetvete. Duaje vendin tënd me gjithçka që ke në vetvete. Bëje gjithçka me çdo gjë që ke. Dhe pastaj fjala e Perëndis thot se këtë duhet ta bëjmë, plotësisht angazhuar, diapazoni i kësaj çdo gjë, plotësisht angazhuar, forca e saj me dëshirë të mirë, plotësisht angazhuar, sekreti i kësaj, tani më dëgjoni pak, si për Zotin dhe jo për njerëzit. Bibla thot se kur ne shërbejmë, i shërbejmë një publiku prej vetëm një individi. Dhe her pas here në shkrim ne këshillohemi që ta bëjmë këtë. Për shembull, në Dhjatën e Vjetër, pasazhi më i rëndësishëm për popullin ebrej ishte te libri i ligjit të përtërir, kur atyre ju është dhënë ajo fjalë që quhet Shema. Dëgjoj Izrael, Zoti Perëndia ynë është një i vetëm. Ti do ta duash pra Zotin Perëndin tënd me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe me tërë forcën tënde. Dhe në Dhjatën e Re Jezusi shtoi dhe me gjithë mendjen tënde. Tani ndaloni dhe mendoni pak për këtë dhe shihni se sa herë përdoret fjala gjithë këtu. Ai na thot si duhet ta duam Perëndin. Duheni atë me gjithë zemrën tuaj. Duheni atë me gjithë shpirtin tuaj, duheni atë me gjithë forcën tuaj dhe duheni atë me gjithë mendjen tuaj. Nëse ndonjë nga ju është student dhe po studioni dhe po punoni shumë që të gjeni të vërtetën nga fjala e Perëndis dhe nga jeta, kur ju ja përkushtoni mendjen tuaj Zotit, kjo është një formë adhurimi e Perëndis. Dhe na thuhet për të, për lavdinë e tij, për nderin e tij. Ne nuk mund të bëjmë dot asgjë për Zotin që do të jetë e denjë për thirrjen tonë, nëse nuk themi për lavditë e Perëndis. Nëse do ta bëni për veten tuaj, keni për të urrëzuar keq. Dhe çdo gjë që të bëni, ky është diapazoni i kësaj. Ta bëni me dëshirë të mirë, kjo është forca e kësaj. Ta bëni për Zotin, ky është sekreti i kësaj. Dhe burimi i kësaj është duke ditur se nga Zoti do të merrni shpërblimin e trashëgimisë, sepse ju i shërbeni Krishtit Zotit. Ne jo gjithmonë paguhemi këtu në tokë, por gjithmonë paguhemi aty lart. Burimi i një jete me angazhim të plotë është Perëndia dhe pasioni vjen nga Perëndia. Entuziazmi është Perëndia në ju. Pasioni nuk është diçka që ju e zhvilloni, por është diçka që e zbuloni përgjatë rrugës, kur Perëndia ju tregon se çfarë duhet të bëni. Dhe nuk mendoj se për këtë mund të marrim një vendim një herë për gjithmonë. Unë duhet ta rishoj gjithë kohën, ta ribëj atë gjithë kohën dhe ta kontrolloj gjithë kohën. Apo bëj çdo gjë, apo e bëj me dëshirë të mirë, apo e bëj për ty Zot. Është e lehtë të devijojmë nga rruga në një mënyrë apo në një tjetër. Ai ka shpëtuar shumicën prej jush, ju jeni të krishterë, ju shkoni në kish. Dhe jam këtu për t'ju thënë sot, mbase ka qenë një kohë kur mund ta shtyni duke qenë të krishterë të plogët, të zakonshëm dhe nuk ju ka interesuar shumë çfarë ndodh, thjesht që ju pëlqen mësuesi dhe që jeni rehat me muzikën në kish. Por unë besoj se tani Perëndia po i thret njerëzit e krishterë në këtë kom për një thirrje më të lartë, për në një vend edhe më të rëndësishëm nga sa kemi patur gjatë gjithë jetës sime. Perëndia nuk ka mbaruar punën me ne. Perëndia ka një plan për ne, ai ka një plan për ju. Dhe dua që ta mbyll këtë mesazh duke ju kujtuar se si mund të përfshiheni në këtë plan. Dua që dy gjëra t'i mbani mend nga mesazhi i sotëm. Së pari, një vendosmëri kryesore dhe tjetra është një vendim kryesor. Ja se cila është vendosmëria kryesore. Mendoni pak për shëmbëltyrën e muratorëve. 3 muratorë po punonin për të njëjtin projekt. Dhe dikush i afrohet vendit të ndërtimit dhe u thot, çfarë po bëni këtu? Dhe muratori i pari thot, unë po vendos tulla. Dhe i dyti thot, unë po ndërtoj një ndërtesë.
kurse muratori i tretë thot unë po ndërtoj një katedrale për Perëndin. Shumica prej nesh do donin të ishin si ndërtuesi i tretë, por duhet të mendojmë se megjasa jemi si dy të parët. Por më lejoni t'ju tregoj ndryshimin mes këtyre tre burrave të cilët po bënin të njëjtën gjë. Muratorët kishin një punë, një nevojë jetës si frymarrja apo gjumi. Ai që po ndërtonte një ndërtesë kishte një karrierë, por ai që po ndërtonte katedralen kishte një thirrje. Secili prej nesh këtu sot po shërben në një nga këto tri mënyra, e po kjo është puna ime. Dhe te kjo nuk ka asgjë të keqe, veçse gjithçka është gabim te kjo. Disa njerëz duan që të bëjnë karrierë, ata duan të ndalojnë aty ku jemi ne, kur janë rrugës për në një vend tjetër. Por kur gjejmë dikë që ka një thirrje, ne shkojmë menjëherë tek ai dhe duam që ta kemi atë me vete. Këta janë njerëzit që ne duam. Dhe sot dua që t'ju them se e dini apo nuk e dini këtë gjë, gjithsecili prej jush ka një thirrje. Në jetën e krishterë ekzistojnë tri thirrje, ju jeni thirrur për shpëtim, jeni thirrur për të shërbyer dhe një ditë do të thirreni në parajs. Por për shkak se jeni këtu sot, thirrja e tretë nuk ka ndodhur ende. Prandaj duhet të shqetësoni për dy thirrjet e para, nëse nuk jeni thirrur për te Jezusi. Unë do t'ju jap një mundësi pas pak që ta dëgjoni këtë thirrje dhe ta pranoni. Por shumica prej jush këtu janë të krishterë dhe ne jemi të thirrur që të shërbejmë, ne thjesht nuk e kuptojmë se kemi një thirrje. Perëndia ka një thirrje për jetën tuaj. Ai ju ka pajisur për të bërë diçka që askush tjetër nuk mund ta bëjë dot. Ai ju ka dhënë një dhunti që ia jep çdo të krishteri dhe ka ardhur koha që të krishterët fillojnë të kuptojnë se kjo thirrje nuk është diçka që unë mund ta zgjedh. Perëndia i plot fuqishëm më ka shpëtuar dhe më ka thirrur dhe unë kam një thirrje. Ju mund të mos predikoni, por kjo nuk është e rëndësishme. Ju mund të keni një dhunti për çfarëdo lloj gjëje tjetër. Unë ju nxis që ta merrni atë që e dini se ju ka dhënë Perëndia si dhunti dhe bëni një vit të drejtë nga ajo deri te mbretëria e Perëndisë. Dhe të filloni ta përdorni thirrjen tuaj për një të mirë më të madhe, për mbretërinë e Perëndisë dhe jo për mbretëritë e kësaj bote. Ju keni një thirrje. Gjatë këtyre ditëve jeni të vendosur që të zbuloni se cila është kjo thirrje. Shumë prej jush jeni ulur dhe pa më dëgjoni, ndërkohë që thënë në zemër mendoni e di cila është thirrja. E di që kam një thirrje, por nuk po ndjek këtë thirrje, tani po bëj diçka tjetër. Nuk do ta njihni kurrë gëzimin e plotë të Zotit derisa të ndiqni thirrjen që ai ka vendosur në jetën tuaj. Dhe përmenda që kemi një vendosmëri të rëndësishme, por kemi edhe një vendim të rëndësishëm. Ky vendim është që të bëjmë diçka tani. Kuptoni se si të krishterë ne i zvarrisim shumë gjërat. Fraza jone preferuar është do të lutem për këtë. Që në të vërtetë do të thotë nuk dua që të vendos tani për këtë, prandaj do ta shtyj. Më lejoni t'ju jap disa informacione për këtë. Ja se ç'kam mësuar. Koha mes çastit kur Perëndia na thotë që të bëjmë diçka dhe çastit kur ne e bëjmë. Kjo kohë në mes të këtyre dy çasteve nuk i përket Perëndisë, por i përket djallit. Kuptoni që Perëndia pret që të bindemi menjëherë. Kur ai na thret, ai pret që ne të përgjigjemi. Nëse ai na thret dhe ne shtyjmë përgjigjen tonë, e gjitha kjo kohë mes çastit kur ai na thret dhe çastit kur përgjigjemi, e gjitha kjo i përket djallit dhe i jep mundësinë atij që të fut një këmbë brenda për të na ndruar mendjen që ta shtyjmë ose vonojmë bindjen tonë. Kur ne jemi ndjekës të Krishtit, pavarësisht se çfarë bëjmë, ne kemi një thirrje dhe vetëm kur fillojmë të kuptojmë se cila është kjo thirrje, ne bëhemi plotësisht të angazhuar në jetë. Dhe pastaj fillojmë të bëjmë diçka. E dini cila është thirrja juaj? Bëni diçka nesër për të ecur përpara, për ta përmbushur këtë thirrje. Kuptoni që diçka e mrekullueshme u ndodh njerëzve kur ata bëhen pasionant për diçka. Ata bëhen të motivuar, marrin nismën. Por edhe e kundërta është e vërtet. Kur ne ndërmarrim nismën, kur ne fillojmë të bëjmë të mirën që e shohim se duhet bërë, e gjejmë veten duke i shtuar këtë pasion. Kur ne përkushtohemi për ta bërë diçka, ne po lëvizim në drejtimin e duhur. Dhe sa po lëvizim në drejtimin e duhur, që është në një linjë me karakterin dhe zemrën e Perëndisë, kuptojmë se misioni personal i Perëndisë për jetën tonë fillon të bëhet fokusi ynë. Më kujtohet që i mat më ka thënë shumë vite më parë se Perëndia kurrë nuk drejton një makinë të ndaluar. Ai na drejton kur ne jemi në lëvizje dhe ne duhet të ndërmarrim nismën për të lëvizur përpara. Duhet që të hidhni hapin, të thoni Zot, jam gati, plotësisht, pa asnjë rezervë. Unë dua ta jetoj jetën me çiltërsi për ty. Zot, sot që nga ky çast e tutje do të jap gjithçka. Jam 100% plotësisht dhe krejtësisht i përkushtuar ndaj asaj që më ke thirrur të bëj. Faleminderit që ishit me mua sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjalën e Perëndisë,
Aq më shumë e kuptojmë që Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithë secilin prej nesh. Nëse doni që të filloni një marrëdhënie me të, hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe shpëtimtari juaj. Sapo ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën e shpëtimit të Perëndis, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndin si një krijesë e re në Krishtin. Pra, nëse sot e keni marrë këtë hap besimi, unë ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë të zonës, dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin e sapo gjetur. Perëndia ju bekoft, teksa filloni ecjen me Perëndin, dhe unë pres me padurim që të shihemi herën tjetër këtu në Moment Vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me Dr. David Gjeremaja. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndisë, që ndryshon jetën tona përgjithmonë. Deri atëherë, miru dëgjofshim.